Ndollemi në zonën e Obotit, në këtë fshat, komunikimi mund të bëhet vetëm me varka, ndërkohë që situata ka hyrë në javën e 4 të saj. Janë rreth 150 banesa, të cilat janë të rrethuara nga uji dhe situata sa vjen dhe vështirësohet. Prej thuaj se 4 javësh uji është shëndruar në zot në fshatin e Obotit, ndonë se niveli ujit në gjithë territorin e Shkodrës ka njohur ulje, në Obot një realitet i tillë është i paprekshëm. Aty banorët janë në mëshirë të mjeteve lëndruese për të komunikuar me pjesën tjetër, ndërsa të mbjellat në tokat e tyre bujqësore ja ka marrë lumi në kuptimin e plot të fjalës. Ato zorë se mund të llogarisin dëmet pasi në thellësinë e ujit çdo gjë konsiderohet e humbur. Nga të dhënat zyrtare në këtë fshat janë 150 banesa të izoluara nga uji, ndërsa të dy ujësjellësit e zonës, si oblika 1 ashtu dhe oblika 2, janë jashtë funksioni, çka tregon se këto banor rrethohen nga uji, por nuk kanë ujë për të pirë. Fëmijët e këtij fshati prej një muaji nuk shkojnë në shkollë, ndërsa të sëmurët në çdo rast emergjent duhet të përdorin varkat për qarkullim. Që në ditën e parë të shfaqjes së ujit, banorët kanë akuzuar keq menaxhimin e ujrave hidrik në hidrocentrale për këtë situatë. E sot më shumë se kurrë, ato fajsojnë shtetin për mos shpalljen e gjendjes së emergjencës civile në këtë situatë që veç e zakonshme nuk mund të quhet.